Dy vajza me shtetësi Ukraina se janë gjetur të vdekura mes ditën e sotme në Tiranë, bëhet me dije se ato kanë humbur jetën për shkak të mbidosës. Vajzat janë gjetur të pajeta në një apartament në rrugën e Dibrës në Tiranë. Ka qenë shoqja e tyre ajo që ka njoftuar policinë, kur ka gjetur pa shenja jetë dy të reja. Paraprakisht dyshohet se dy shtetasit kanë humbur jetën për shkak se kanë konsumuar mbidozë ilaçes me përmbajtje lëndësh narkotike, njofton policia. Ndërkohë raportohet se dy vajza dy ditë më parë kishin shkuar në një farmaci dhe kishin kërkuar Xanax, por farmacistja nuk ua kishte dhënë dhe ato e kishin kafshuar në dorë. Pas kësaj ngjarje, farmacistja ka bërë denoncim në polici, por policia nuk i ka lokalizuar dot dy vajzat. Sot fatkeqësisht ato janë gjetur të pajeta.